Edhe pse eksponentët e Vlenit dhe të AKI-s më kanë thënë deklarativisht se më përkrahin, mirë po lëvizjet që i di unë si një njohës i mirë e rrethanave veçanërisht për Brvenicën, mirë po jo vetëm për Brvenicën, e pash edhe nuhata nga kompani private të cilët i adresojshin që të përkrahin një kandidat tjetër, jo Hajim Ramadani. Në shtabin ku isha, do t'jem korrekt, në shtabin që isha edhe të AKI, se kina punuar të përbashkët, nuk mund të depërtonin as të Vleni, as të AKI-ja, por depërtuan të disa kompani private. Që nuk është korrekt i them, që ato të votojshin Jovica Ilievski në mënyrë të vullnetshme, të qetë. Është edhe natyrshme që ne pretendojmë të jena antarë të Bashkimit Evropian dhe është e shëndosh dhe e mirë që një Maqedon të votojë një shqiptar apo një shqiptar Maqedon. Mirë po kur dhonohet, kur blehet, shantazhohet personi vetëm pse punon me një kompani të madhe dhe këtë bën ato nëpërmjet kompanive.